Ishin nga shumë njerëz kanë dëgjuar gjithë sot ditë, në fakt unë nuk mendoj fare që kjo është një marrëveshje midis Ramës dhe njerëzve të Berishës. Fare. Po çfarë është? Unë të thash pra, nuk ka mundësi, nuk ka logjik politike kjo gjë. Imagjinoni për një moment, unë të jem kryeministër dhe të kem Ylli Manjarin që ka 30% votave, të kem Velenc Vangjelin që ka po themi 4% votave, dakord? Kundërshtar. Interesi im cili do jetë? Që unë të rinë pushtet, të mbretëroj i qetë. Unë duhet të ngrë pak Lencin dhe të ulë Manjarin. Se ngrën do të më bërë. Një sekundë, bretëni. Ka mundësi pushtetit të ngrëj, ka mundësi pushtetit të ngrëj. Pushteti ka mundësi të ngrëj, ja ta mbore analizën. Qëllimi, pasaj ngrën, se ngrën i lishë i solitirë, po them synimi cili është. I mundi të dy më ishin bashkë, i mundi. Ja një sekundë, edhe njërë pra, është një fas tjetër kjo, pra, i mundi ishin bashkë dhe i mundi. Tani duhet që ai të kapi më shumë se sa që mund të imaginojmë ne vota deputet në sezonin e, në stacionin tjetër elektoral, në 2025. Unë mendoj, Ramsi, me sa e njof, dhe me sa kam biseduar referotun me njerës urtë, me njerës që nuk janë partizan. Që analizojnë ftohët, pra. Ramsi nuk ka asnjë interes që të ketë këtë Berishë që është aktualisht sot, dhe grupin e ti që u kompaksua me vajtjën e barit atje. Ramsi do bëte gjithçka dhe kjo është më si thua është kaq logjike sa që të kishte mundësi me lezet, sigurisht me shumë lezet, jo hapur, të forconte kraun e Lul Bashës, i cili ka aq sa ka vota, nuk ka rëndësi sa ka. Që do të marrë një moment seriozisht të punë, sepse është gjithaj qesharake. Dakor. Pra, ti të kuptoj, çfarë logjike është kjo që ja këta të Berishës u shitën te Ramsi për ca komisione? Jo, mor jo, nuk ka fare lidhje, nuk ka marrëveshje fare. Kur them ushitën, pse kështu pra mundohet të trajtojmë pjesa tjetër. Që deri dia akuzonin Bashi po bënte pazar me Ramën, në fakt tani është Berisha që bëbë. Jo, nuk është fare e vërtet kjo gjë. Fare, për mendimin tim, mund të gabojnë në fund, ne këtu do jemi dhe do shkojmë gjatë javëve dhe muajve që vijnë. Kjo do konfirmohet për një shtrat kjo që them unë. Po unë nuk besoj që Rama ka interes që tani po flasim elektoralikisht, ë. Pra, që Rama ka interes të mbajë këto kuota. Berisha këtu ku është dhe Basha këtu ku është. Jo, unë mendoj që Ramsi kështë interesuar që Basha të rritet dhe duke rrit Basha ulet Berisha, sepse ajo en është e kata. Pra, askush u pretendojnë që njerëzit të votojnë Bashën do jetë Ramës. Iku pra ke loj, sepse dështoj me Bashën e. Jam dakord me ty unë. Por nuk po them që Basha do fitojë më burë, akoma s'po kupton. Unë dështoj investimi, ky investimi i Ramës të Bashës dështoj, sepse Rama i do, ai Basha i do. Unë dëgjoj, unë po flas. Edhe një nuk po më kupton pra, po unë dëgjoj jari. Nuk po flasim këtu për fuqinë e Bashës dhe të Berishës, më ata sigurisht janë të humbur. Jo, po analiza jote do qëndronte në qoftë nëse Basha do ta justifikonte atë mbështetje. Po një sekondë, jo. Nuk justifikoj dot me afërsi gjumit. Po, o jeli. I vaj çdo gjë, më vaj dikafën, vulën, dreqin, media, gjithë. Është shumë bardhëzishje. Është shumë bardhëzik analizë. Po bardhëzimi është shumë bardhëzi, nuk është kështu. Hapur apo fshehur azi. Nuk është kështu. Me dëshirë apo pa vullnet. Rama e mbushi zotin Basha me viagra politike, ai nuk u ngritet, nuk u ngrit dot mbi nivelin e asaj që pritej. Që të bëhej lojtar në këtë histori. Zoti Vangjeli, çfarë më lejon se kisha unë fjalën? E kisha unë fjalën, prandaj nëse më lejon vetëm sekond, mulla. Unë edhe një herë pa që të kuptohemi. Nuk po thot njerëj që këta do bëjnë faktor një ditë dhe do rrezikojnë Ramën. A kuptoni çfarë po flas? Jo, po kjo është tek alu pra. Po, marrë. Po, kjo ka tani atëre, me çfarë do luaj tipi? Tipi sot e dini ka problem valla. Do të them. Kë ka problem? E di unë, po kjo nuk është për debat se di do më hidhesh, më thosh Arjan Leri këto se funksionon. Jo, po. Por e tipi sot valla, në gjithë sondazhet i darën, ka problem Adriatic Lapa, po, ka problem fare. Je dakord me mua? Fiks. Ja, tani. Shiko. E di unë të qeshesh ti pra. Po fiks po bua. Në qoftë marrni barometrin që bëhet në televizion, më qenë besoj atë sondazhi. Adriatic Lapa del i dyti me barometrin se rrugës njëri e mo. Është 40%, 42%. A do të dëgjosh sekonda më? I dyti më i mirë, ky Lapa jo, është me 15%, e kuptoj? Ja, çfarë fik fare zero. Është i fitos zgjedhjet, po çse kjo përkthehet me vota. Po nuk thashë që ka fik do të Lapaj. Me gjë të shumë mua ta mbaroj. Po çse për kjo përkthehet me vota del 80% të parlamentit ai. 80 mandate të siguruara. Rama do marrë edhe një me këtë fotografi të barometrit. Qëllimi për Adriatic Lapin i bën 180, po s'ka as mandate ka vënë. Qëllimi i Ramës është të marrë minimumi 96 deputetë ose 100 në zgjedhjet që vijnë. I kanë xhep sot ajo. Në rezultatin e zgjedhjeve lokale. Pse s'mund të dëgjoni një sekond, çka keni thënë zitim apo? Po më se bëjmë debat tani. Po ta bëjmë debat, po dakor. Po debat dakor, po s'më lanë të them unë pse nuk bëhet, nuk kuptoj debatin. Sepse ju disa, do që ti ta kesh të sigurt lojën, valla.
Ti duhet të merresh me diçka derisa të përfundojë dal rezultati apo jo. Po marsi, po deri në mars ishte muhabeti. Po do ta shpjegojmë, do të ishte interesante po. Ore, ai duhet të merret me diçka më. Ai ka disa lojtar përballë më. Po, po. Asnjë lojtar nuk do. Ja, pra. Sa lojtar të vëgjet më ylli. Ore, ylli tani rrute po do ndjekim analizën ai, do jemi çik korrekt. Ska lojtar pra. Të vazhdojmë pak me skaletën ama, mos ngjecim vetëm në këtë pikë. Ore, të lutem, do mos ta mbroj se unë nuk mund të bëj ndonjëri tani, lutem. Po nuk arrit dot, pra një leci një do ylli tani. Vetëm Kryeshniku është korrekt që nuk po. Mos u nxeh vetëm, a? Po jemi nuk nxeh vetëm, po dëgjoj. Përdesa na ke ftuar për këtë çështje, o do flasim ose nuk do flasim fare. Kemi një sër çështje, mos mbetemi vetëm te. Atëherë unë them kështu pra. Për të rënë shkurt atëherë, se unë e di ç'është koha televizive dhe kërkoj ndjes. Po. Për të rënë shkurt. Me këta lojtar që ka, me këtë brum që ka, ai do bëj një byrek. Dakor, me këtë mill ka kami. Ka nga njëra antiklapa që në sondazhe i del i dyti me pëlqyeshmëri, jo me vota për fat, a? Me pëlqyeshmëri. Dakor? Ka të tretë kush, ku diun kush ishte? Kush ishte i tretë në barometri? Agronshe. Agronshe ai tretë, pastaj ishte Berisha etj etj. Nuk ka rëndësi pra. Po ta vini re Berisha dhe Basha janë poshtë. Po ata çka kanë? Ata kanë struktura që këto të tjerët nuk i kanë. Dakor? Tani është normale fare që një kryeminist, kush do qoftë ai, dakor? Të luaj me këto gjëra më dha. I jepni çik më shumë lencit, ti marr yllit. I jepni çik më shumë yllit, ti marr lencit. Tani, po ju rutem pse ma kundështoni këtë që se kjo është nuk e bën dot. Politik. Jo, dakor, kjo është po. Ka dash ta bëj dhe nuk e ka bërë dot. Dhe atëherë do marr një shembull. Dhe si po e bën në këtë rast? Po pse më bën ofendoni kështu inteligjencë? Se po dot më bën. Yllit po në Francë, morë yllit po në Francë. Në Francë më flasim Shqipëri. Morë, po këtë janë manuale politike vlen në çdo vend, nuk ka lidhje Shqipëria fare, më dëgjo pak. Ky manual çi thuat tek pa kemi lexuar për këtë manual. Morë yllit po në Francë. Socialistët e Mitterrandi, vllaj socialist, Krijoj nga një bas fare vogël, partin që sot rezikon të marrë pushtetin, mërë, e krijoj a imo, ba, ekstremen e djatë në pe, ka krijuar a imo, ba. Si më thunë o dimoj që pushtetin nuk ka më si të dimoj, e keni ka bimë, ka krijuar, e ka gjithë gati, dhe e ka bimë të fort. Pati, pati, shansin që nuk e pati një deran. Pse fisik shumë, o një deran, o ka parimin, o më them paradigma tani, që më diskutoni jo bukëshu, ta them që pushteti ka më si pra të dimoj. Kur do të ndihmoj? Pushteti ka mundësi të përçarë sundoj. Pushteti t'jep lek, t'jep vul, t'jep media. Po më po çonta ato gringot e tu që i ke qenë. Ora të bëj një pyetje. Ne morë pesë e mori ta ulante ata edhe thotë çoj të japish dorën atij. Ora zoti Ylli. Ço gjëra? O zoti Majani. Do të dëgjoj se tani. Po jo më një sekond. Ora të bëj një pyetje. Kto ti bën pushteti? Kush e mban vulën? Vota s'jep dorë. Ora vulën e PD-s kush e mban? Ai do vulën e fashme. Shofim pra tani se është edhe nëse më fal pak. Nëse e mban Basha valla, ç'a do më thuash? Si çfarë Basha vazhdon të mban vurën zyrtare. Ai është një nga ata. E mbajti më siç e mbajti. Siç e mbajti. Ai sa i udesh për një pak zi. Ora është zgjidhja që vin vëlla. Nëse Basha mban vurën Lorenz. Po le ta mbajmë në rregull. Si e lezon të lutem? Si si le mbështetje e Ramës. Me dëshirë. Me dëshirë. A do të thotë? Po çfarë po thoshë deri tani? Po si kundërshton votat ai? Kishte volën, ai kishte volën, por nuk i shtuan votat. More edhe një herë. More edhe një herë dhe një herë. Ora ylli. Ora ylli. Çfarë rrezikon Rama nëse Basha forcohet? Qofte me ndimin e tij dhe indirekte. Sa rrezikon ama Basha mund të marrë vetëm vota anë. Po rrezikon po jeni vota Berishës. Po jemi dakord me ti dhe unë. Po jemi dakord me ti dhe unë. Mos ngjecim vetëm në këtë pikë Çan. Mos bie dakord. Po kjo pra është loja që bëluat tani. Është loja që bëluat, është teatri i madh. Jo më s'është fare. Tani opozita e Bardhit dhe Berishës kanë rënë brenda kësaj loje së rrezikshme. Po patjetër mama se kërkojnë njohje ata të shkëndos ata nuk dinë. Kisha pyetje. Po patjetër mama. Çfarë ka fituar kjo opozita? Ka fituar gjë me këto dy komisione dhe ne. Po ju jeta frymën për ligjet që kërkojnë shumë. Safrime, o ela, Rama po jetë safrime atyre. Safrime po jetë mi, deri tani. Ne nuk dim gjë, mi qëse ju ka dhënë të gjithë fshehur asdi. Ne nuk dim gjë, dakord? Po jetë safrime, po ata po gjithë. Po jetë të gjithë takon, ka që zi tjetër. Po së jetë të gjithë takon, pra se realisht aty ju takon vula. Vulen për vulen. Po e morën vulen. Pa mirë, shojmë për se gjukata lartë, ja qoj gjukata sa shtelit. Ka dalë dhe trupa gjykuese, pra, dhe çështje kohen duhet merret një vendim për atë vulën. Por dhe pse Kamaruki më bëse, unë di që nga lajmet që pash, di që vulën vazhdon të mbetet te Basha akoma. Mbetet te Basha. Është shumë afër Bashës se sa sepse është gjykata si një vendim në gjykatës së lartë. Ore, mundet që teza ime të rrëzohet. Unë duhet ja lë kohës. Unë do të në kohës, dëgjoj, është kjo është një lojë, kaq në fakt nuk mund ta fshehësh dot se kjo është një lojë do dallohet. Ju do e shikoni, avash avash do e shikoni. Unë nuk besoj, Rama vetëm të ketiku nga trut, që të bëj këtë që të thot Bashkë të intereson fare të mbajtë Saliun se me të fitoj. Jo, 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 këtë. Jo, të fare. Po atëre, po çfarë po më? Po atë gjë që si bash, çfarë më kundërshtoni mua më valla? Ai po për për këtë s'po dëgjon. Të lutem. Me rezultatat që ka arrit dhe me atë që ka bërë në zgjedhjet e deri sot më të paktën, ju thot këtyre, bëuni gjithë bashkë siç jeni edhe një herë, unë mund prap. Dakor.
Lorenz, ti si e shes? Me qëse jemi në këtë pikë të dalim pastaj. Kjo është gjë, më çani. Do të hylli me këtë nuancë. Sa më të përçantë janë ata, aq më shumë shkon ai në kollajt e 100 deputet më burr, po si se ai e ka arritur po me të gjithë këta në futi bash në skem të jenë të gjithë atje. Ai ka 100 deputet fonë. Në sherr me njëri tjetër. Ka 100 deputet. Çani ta zgjidh pak lehtë që do të lutem. Do 74. Mos bëjmë debat paralel se nuk dëgjohet asnjëri. Nëse fasim për perëndimin, shembulli nuk funksionon në Shqipëri. Sepse në Shqipëri edhe 71 deputet, një maxhorancë me 71 deputet, edhe një maxhorancë me 100 deputet, pavarësisht se shifrat duket se janë të ndryshme, nuk është se kanë ndonjë diferencë. Po kam olet tani sepse ai presupozon një ditë që të bëjë ndryshime kushtetuese, ndryshe rubrikën më vonë. Fare, nuk e ka thua ti. Po nuk i intereson, i intereson kjo statutë. Pra ti thua nuk. Ajo që po të them unë dhe që është e dhimbshme. Mund të projektojmë të ardhmen, do të rini këtu te kjo lloj, arrini këtu, dakor. Dhe besoj që edhe ti bie dakord. Që mjafton të marrësh pushtetin se me një vot më tepër, me 71 dhe i ke të gjitha, edhe atë shumicë. Po e lam këtu e cilësuar që ti mendon. Rama nuk ka asnjë simpati apo antipati me secilin nga aktorët që ka përballë. I intereson të jenë të gjithë atje, i intereson të jenë të gjithë në garë, i intereson që ata të kenë problemet e tyre, këtu do të mundë me sa të mundë të simulonte këto probleme. Po ata janë të gjithë si enë komunikuse. Bien votat e doktorit, ngrihen të lulit, nuk i intereson fare kjo histori. Ti thua Rama nuk hyn fare në histori, i shef kështu si spektator, jo, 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 ai do të bënte gjithçka të mundur që na të rezervuar votash. Të ngrihet si luli apo jo? Po nuk i ndryshon absolutisht asgjë më. Edhe të ngrihej luli, edhe të binte luli, ai deri në këto 5 muaj, ta përmenda një herë dhe po ta them përsëri, pavarësisht në kohën që kishte bojkotin e parlamentit atë lloj radikalizimi hibrid, ai hidhte nga një vjagër politike lulëzimit, ca të dukshme, ca të padukshme, nuk ngjiti, e mbajti pengen dhe komisionin zgjedhor. Po shihen dinamikun ose shihen momentin saktuar. Nuk intereson, po jam tërkohës është e një dëgjë. Ati i duhet vetëm një deputet më shumë. Çfarë merr më tepër i ka qarë se pushteti mesën i merr. Unë lave e mbylla. Dhe një pyetje kam. Jo, kam një pyetje. Unë mendova që flasim elektoralisht. Më fal Lenzo, unë mendova këtu. Mendova thashë shumë e rëndësishme ky elementi që kur un jam, kur un kam pjesë më të madhe, pra jam kam pushtetin. Dhe kam dy copa përballë. Dakord? Dy sporta përballë. Unë më do preferoja që sportat të kishin pra njëra sport mos ishte shumë më madhe se tjetra, por të ishin aty aty. Qëndron logjika, qëndron. Dakord, pra qëndron logjika. Çani tani ka shumë një pyetje do të shkruaj kapitullin e bashkës. Jam i qetë pushtet, ky është problemi pra sporta, njëra prej sportave ka fundin e ska se sportës më azhë. Nuk ban asgjë. Po lezo të bëj një pyetje aty. Sa vota? Çani që japim fundin debatit për Lulin. Sa vota mori? Kjo është e fundit. Sa vota mori? Edhe pse duket qesharake për momentin, po politika ndryshon. Sa vota mori Lul Basha në zgjedhjet e fundit? Që të bëjmë këtu që nuk kishte fare. Jo, jo, që nuk kishte fare. Jo, mori në zgjedhjet lokale më bukur. Zgjedhjet lokale pra. 110.000 vota. 110.000 vota. Një sekond pra. Pa qenë fare në fushat, sa i ishte. Bukur. Tani, në situatën që është në Shqipëri që çdo vot vlen, je dakord me mua? Që çdo vot vlen. Pra nuk është, nuk kemi akoma atë që apo varja se 110.000 vota. Më bëhet fjalë për të njëjtin rezervuar vota është të djathta. E po tani po u ta thash ti më refuzove. U ta thash pra ti më kundërshton. Jo. Po tani unë jam me logjikën e Manjanit në këtë moment. Po shlo që kishe Manjan, Manjani pranoi pra këtë logjikën time. Jam dakord me ty. Jo, mos i intereson që të mos i prishet gardhi vet. Pase merr njëri 42, se merr tjetri 50. Po zoti, po që mos prish gardhi vet, duhet prishu gardhi botës më. Nuk ka mikën e rëndësisë. Tani dalim nga kjo se ne kemi kohë tek. Po lezo, disi mendoni ju. Ju thoni ta diskutuar. Që do që gardhin e kam rregull. Jo, të ta them me një fjalë tjetër. Gardhi tjetër, po gardhi tjetër. Që mos prish gardhi im, do të prish gardhi tjetër. Që të ruaj timin, çdo më thon kjo. Po ishi pra gardhin. Po Ramën, e vetmja gjë që rrezikon është shifra magjike 69. Në këtë 69 vota që të jenë opozitarë, që ai të garantojë pushtetin me 71-in e vet, nuk ka pikën e rëndësisë për të sa vota ka Luli brenda, sa vota ka Saliu, sa vota ka. Kjo është minimaliste si lloj. Është minimaliste kjo analizë më po. Po këtu fillon. Po këtu fillon. Po fillon. Nuk i jap dot fund kësaj. Po duket se po jeni gabim. Po të ishte më fal fal. Po të ishim në një vend ku Rama po vinte për herë të parë dhe për herë të dytë pushtetin do e kuptoja. Ose ti Rama kërkon mandat të katërt më. Po pikërisht pra. Edhe pikërisht do të surprizoj gjithë dynjan. Kjo që thoni më i fuqishëm se fillimisht. Ose ti jepini
Ora do trim, mos i unikat pretendimet e marrë punë. Gjani, Bulgaria e votave shumë e parakoshme, tani kemi konfrontacion. Po është parakoshme. Po mua ish lajmi, këto të tjerat janë lolo kot. Kush është lajmi atë? Që televizitë e Bashës e këto, këto s'kan asnjë vlerë me. Po mua projektohemi 2025 në prill. Skenari. Këto janë të gjitha për 2025. Do bëni një pyetje do ta mbes mbyll pjesën e Bashës. Gjithçka për atë luhet, për atë drejtë rezultat luhet. Po mirë, po i parakoshëm është gjithsesi se kemi kodin. Skenari më keq për Ramën është që të ketë 69 deputet opozitar. Ky i bie teorikisht jetë skenari më i keq për të. Gjyqja ata sa arritën. Sepse ka një konsensus. Po flasim Rama ka pretendime të kapin 100, ky thot 69. Ky është më i keq për skenarin. Por po pse pse futën Lorenzo, Lorenzo dëgjon, nuk i thon njerëj këto këta në parim këtë drejti. Po them në kushtet aktuale, Ramsi pretendon që është duke Ramsi pretendon që ka një fuqi të jashtëzakonshme. Ore tani do flasim çik, do jemi çik me trendin e kohës. Nuk e kuptoj se për çfarë po kundërshton tani. Po ti po them, po ti po na fut sa parime që nuk. Dëgjoj më një sekond. Për skenarin më të keq, opozita e nesër me merë 69 vota, pritë, dhe për Ramën nuk ka pikën e rëndësishme, si ndajnë ato mes Berishës, Bashës, Ilirmetës e të tjerë. A mund t'i japim fundë këti debatës se kemi ko për ta bërë herë tjetër? Kemi për ta bërë herë tjetër? Kështë ta mori të paradigmë, t'i me paradigmë që Rama do mbasi, më që si i farajnë të pjesë. Qani të lutën, do ma japësh një koment për këte ekipin e Zotit Basha që prezentoj ditën e djeshme dhe ta mbyllë qështjen e Bashës? Gjela, Bamir Topi. Jam dakord me, jam dakord me Majanin. Do të thon, çfarë do i sjellin ata? Jam dakord me Majanin, e shteroj Majanin komplet si. Gjelën ke pasteje. Po po e pash e pash. Personazhet që s'kan asnjë lloj vlere, janë personazhe të mbaruar, dikur mund të kishin një vlerë. Sot janë komplet jashtë loje, janë periferik, janë vetëm me mbledhje, shan gjithë dynjan, nuk po them për Bamirin se ai është bëj pak më i tregu se ka qenë presidente, kështu dhe ai nuk merret shumë, po flas për të tjetrin, me flokë bardha, se zuri përmend atë emrin. Për ngjelin. Po, janë bërë hetusta, po ti vëshën në çdo panel televiziv të janë hetus. Ja bërë prokuror. Flasin për burgjet, do futet në burg ky, ai non grata ky kështu, pra kanë një mbledh, kanë një janë të mbushur me mbledh, nuk janë njerëz më politik, ta kanë ka koç ka dhënë nga politika, më kupton, dhe asnjë s'kan qenë në fakt realisht. Kështu që në këtë kuptim, në këtë kuptim mua më duket një panel qesharak atje, e kupton? Se mos me të ngjelën, njerëz është komplet qesharake. Por punë vet, Basha në të mene ka që është e ndjeme të dobët, e kështu thot, më mirë të kemë ca figura të njohura për publikun, pra figura publike, sa më s'kem fare. Kështu që për atën, nuk është se ka në njohë, nuk është se më betë në një gjë Basha, ati, e kupton, që mori këta, se më shumë se ka që të unë basi. Po të nemen, po të nemen në taku të peti që ishë për... Që kështë të thonë diku që nuk rëndësi se me këfle, me kërësi ka që me këngri, me këgdhije. Me këgdhije, po. Dhe taku mba një mëndi, që ose Basha nuk e fut në... Që ose Basha nuk e fut të tak gjelën, nuk e fut deputet, nuk e fut në listë, taku do i dali, do e bëj, atë Bashën, do i marë i erzin, do i shikoj se qa do i bëj.